Sociale, po jam e kënaqën që çdo ditë më shumë pacientët jashtëzakonisht edhe moshat më të reja kanë nisë me u kujdes për lëkurën edhe me pa çka është e mirë dhe çka është e shëndetshme dhe çka është false ose ajo pjesa negative. Kështu që edhe doktor do thotë edhe na si profesionistë shëndetësorë e kemi një një shtys të madhe që me u spjegu pacientëve, me u spjegu doktorëve të rinj që më kujdes sa më shumë ka aspekti shëndetësor për lëkurën më shumë se sa vetëm të pjesa e injektimeve. Sigurisht që këto e vreni edhe më shumë gjatë kohës që keni të bëjë me pacienta, ju jeni pjesë e rene klinike dhe atë mbase gjatë gjithë kohës ju bjen që përveç kësaj edhe me ndoa këshilla me klientët e ju. Po i them klientët, pas e është pak më e butë po. Në këtë rast. Edhe gjatë bashkëbisedimeve me ta. A e din pas edhe dalimin e kremrave edhe mënyrave të tjera të trajtimeve, si që janë injektimet edhe shumë qëka tjetër? Po, tashtë moshat e reja pak më shumë janë të influencune me përdor krema që janë më shumë për moshën më madhore dhe ne si klinikë mundohemi mjë sqaru dhe mjë spjegu që moshat e reja, do më thonë moshat rinore për moshës 20 deri në 30 vjeqare ka nevoj vetëm përdorimin e një kreme hidratuse dhe SPF-in, do më thonë mbrojtës kundër djelit edhe nuk ka nevoj për shtes do të thotë që janë vitamin C retinoli sepse ato vinë me kohë pak më vonë. Po pacientët i kemi shumë bashkëpunues edhe do të thotë janë në kërkim të dijenisë sa më të madhe për kujdesin ndaj lëkurës, pra të jam shumë e kënaqur që veç ka ardhur ky trend i mirë edhe në Kosovë.